Kur shkoj thot te nana, më kërkojnë të shkoj me ushqim timin, do më thonë me pas me vete edhe pare. Unë nuk po besoj që den që deregje ka vllazën, ka babë dhe ka nanë. Unë nuk po besoj. Inshallah s'ka zot. Inshallah s'ka në mesin e popullit ton një vlla ose një babë i cili motrës vet, i cili çikës vet, kur do të marrë te baba, te nana, me nejtë, te vllaznit, i thot vllau, hajde ti me nejtë te na, ama bukën kemi marrë me vete. Nëse nuk e marrësh me vete bukën, merr pare. Merr paret, edhe këtu kur të blejmë na, kemi na i pagu ose kur t'japim bukë. Inshallah nuk ka. Inshallah zot nuk ka. Se me bo me ndodh kjo, kuku për neve. Nëse në popull edhe që kjo ka fillu, ose ka njerëz, s'po them kuku për neve, kuku për ata. Kuku për ata të cilët ja bëjnë motrës vet një gjë të tillë. Kuku për ata prind që vajzës vet ja bëjnë diçka të tillë. Unë i këshillaj ta vllazën, s'po di ç'a më thon. Nëse s'jeni në gjendje me rujt një motër, e cila vjen një ditë, dy, një javë me nejt. Nuk po them me tash me të prua dhe me nejt 4 muaj të vllaznit, një javë të burri vet. Përveç në rrethana caktuar edhe çashtu më duhet me pranu motrën, çka ka lidhje. Po një vëlla i cili nuk mund me i dhon ushqim motrës dhe thot hajde me parë tua, ma mirë le ti kputë durët e veta. Ma mirë le ti kputë durët e veta, sa ai nuk ka